pyetje. Një pyetje komplementare. Shiko, unë kam qenë i pranishëm në një moment më pak të rëndësishëm se ky, por si të qoftë të rëndësishëm. Kam qenë i pranishëm kur në një takim mund të ishë liberalizu vizat. Të taksa 100% ishte atëherë. Po, situata, po. Mund të ishë liberalizu vizat që atëherë. Zoti kryeminist. Dhe sot e gjithë ditën nuk janë, do jenë, shpresoj që nuk do ndodhë në i hata afare, por e kanë fjallin që jemi vëndet vogla. Nuk jemi as kërthiza botës, as qëngeli ku varet bota. Dhe në momentin kur bota vjen drejt nesh dhe sjell një oportunitet, ne nuk duhet ta marrim sikur e kemi aty për gjithmonë. Dhe unë mendoj që në radhë parë ne shqiptarët është çmenduri që ta imagjinojmë hedhjen e një hapi tjetër që ka të bëjë me pozicionimin ton gjeopolitik pa botën që na ka sjell deri këtu. Sigurisht ne kemi bërë çka kemi mundur, po pa Shtetet Bashkuara, pa Bashkimin Evropian, pa gjithë aleatët e mëdhej, s'do kishte Kosovë, pa atë burrin që erdhi në Tiranë atje, s'do kishte Kosovë të lirë demokratike apo jo. S'do kishte si të kishte. Kryeminist Rama, në qoftë se... Që duhet të unë për vete... Sepse këta hapa nuk janë kushtet di çfarë hapash. Janë levize të vogla të cilat duhet... Nuk janë kushtet di çfarë hapash, për hapra për hapra, këta më thujmë, janë. Se këta them dhe unë, për mimë qa për kërkojnë, qa për kërkojnë. Dhe për çfarë për kërkojnë, se pra për them, se shoftë ca i thonë, nuk e dorëzojmë ne veriu, po kush për thotë dorëzojsh veriu, s'po ta kërkon njeri. Nuk e dorëzojmë ne, po s'po të kërkon njeri, dorëzosh asgjë. Dorëzo vetëm oso kukën dhe e ke mbyll punën. Në qofë se hipotetikisht... Në qofë se hipotetikisht... Dorëzojnë kuptimin simbolik se oso është... Zoti... Jemi gati të bëjmë dhe këngë, vetëm ta nxjerrin gjendje. Që se kryeministri Kurti pranon tri pikat, dhe më thonë të kërkuara nga BE-ja, a do të ketë pasoja... Në da fjari që është 60 minuta... Pyetja e fundit. E fundit. Dhe kemi hangë. Qofse kryeministri... Mikun që përmendë. Dhe fjali 60 minuta, u zgjatëm. Dhe po e përfundojmë. Bënë barkë emisionin. Ata në qofse kryeministri pranon... Për na vjen i rallë. A do të ketë pasoja në raporte me këto sankcionet, apo masat e cilat i kemi pas. Mirë po, strategikisht, a do të përkthehi kjo që ndoshta Kosova dhe Serbia të arrin një marveshje më përfundimtare se sa cila është, sepse konsiderohet që marveshja e orit është një marveshje që dhe do zgjatë, do me thonë, negociatat për një dekatë të tërë, sa i përket në normalizimit të raporteve Kosova dhe Serbia, e cila e i hendikepon dy vendet gjithmonë dheri sa këto negociatat na kemi hytë ashtë në dekatën e dytë. Do me thonë, si shini si strategi. Gjithë qështja është për ta përmledhur. Unë dhe Albin Kurti kemi një qëllim, 100%. Nuk jo 99, 100%. Dhe besoj dhe e be ju të gjithë dhe me të gjithë që arë janë 100%. Dalojmë tek si arjet qëllimi, kaq. Unë mendoj që luftën Kosova, luftën me NZ, Kosova e ka fitu. Tani duhet fitoj luftën e ftohtë. Luftën diplomatike dhe Kosova për mua dhe ne shqiptarët si kom duhet jemi te tavolina, jo te shkëmbi. Te tavolina. Dhe gjithë presioni jonë mbi bashkësinë ndërkombëtare duhet jetë bini Serbin në tavolinë. Kjo është gjëja që duhet bëjmë ne. Dhe kur ata e kanë sjellë situatën deri këtu, i kemi hik ne nga tavolina. S'po na kapin dot ne tani. E kupton çfarë absurdi është ky? Unë mendoj që ne po të jemi të mençur dhe po të dimë të shfrytëzojmë gjithë potencialin e madh të aleancave që kemi,